studio me Oltin që u dhash djalin 11 vjeçar që është i aftë nga asnjë autobus. Po bashkë me Oltin kemi dhe zotin Albin Babajn. E ti mirë se erdhët sot në ftesë. E di që keni ardhur posaçërisht nga Kosova, nga Gjakova për këtë emision, po edhe për pasionin e Oltit për të ngarë autobusin. Është sa vjeç ke qenë kur ke vozit për herë të parë, që i thonë? Për herë të parë, kur kam vozit autobusin, kam qenë 9 vjeç. 9 vjeç, 9 vjeç. Po nga autobusi e ke nis, apo nga makina? Nga autobusi, nga makina 8 vjeç. Ke qenë 8 vjeç, kur i ke thonë makinës, për herë të parë. Ti tani je mjeshtër? Je pilot, si e quan veten? Unë ndihemi oft për vozitjen autobusit, por prapë se prapë mu nuk kem lejohet me vozitjen komunikacion dhe me u thonë. Një normal, se dhe ajo do duhet, i ka që i vogël sa je. Po tani këtu është video që po shikojmë të neve dhe e kanë parë të gjithë, dhe më dhëmë video që është autobusi, gjithë këtë autobusi madhë, dhe ti që e drejton, normalisht. Ja e ka është një video që është bërë virale këshu. Kush të ka gjiruar aty? Mua me ka gjëruar Ogjaj, Gjagjaj. Po, Gjagjaj, po. Po, edhe ka qenë një rrugë ku nuk kanë qarkullu veturat, është rrugë për aftësi të shoferave, në në Kosovë dhe në poligon. Poligon, po, poligon, edhe ti, tani, kur ke qenë i vogël, ke luajtur shumë me makina, me autobuza, nga... Me lodra. Po, pra, me lodra. Kusht i blinte këto lodrat? I blinë të babaj, gjyshi, gjagjaj, të gjithë të pjesa mashkullore e familjes. Po gjyshi je për makinës, autobusit? Po, edhe gjyshi je për makinës, autobusit. Sa vjetë është gjyshi? Gjyshi ka 70. 70 vjetë, po më duket nga gjyshi pas ke ngjarti. Si do të bëhesh ti, si gjyshi apo si babi? Si dëtë, një i tjenë. Cila është shpejtësia maksimale që i ke dhënë ti autobusit? 50 km. Ama, se të vërtetën tani, 50 si ke dhënë ti? Po nuk kam vozitur në rrugë, kur qarkullojnë. Po pikërish nga që është bosh. Mirë, më tregoj tani momentin kur ulesh në autobus. Ta rrinë këmbët njërë të pedalet të se, apo i bëjë këmbët unë kështu si të pedalet, si kur jam makinë. Ta rrinë këmbët të? Normal, nuk më arrinë, po duhet mi afru karrike. Mura atu. Ulesh se dilje, qarë bon? Mësuj tani ato gjërat, ulesh, qarë, si regulon gjërat në autobus? Ndezi dritat, i shikoj pasyret, a kam gjithka në regull. Cilat është pasyra më rëndësishme për ty? Kjo pasyra që e ke këtu për të parë mbrapa, apo pasyrat ansore? Pasyrat nga jashtë. Pasyrat ansore? I kontrolon ato këshu? Po. Mësuj? Oke, i pe dhe pasyrat, i regullove? Pasaj, këto e vë këto? Po, në autobus e vendosi, po nuk është në autobus që vendoset. Edhe ajë që rëndësishëm rritë, ja? Pasaj? Pasaj, filloj. A është e vështirë nga makinat e ka autobuzi? është e vështirë. Më thunë që pse është e vështirë? Ndrimi shpejtësive, është më lartë, duhet me shiku me shpesh pasyret ansore. Normalisht. Është me i madhë pesha. Pesha, pikërish për të marrë këthesën, për shumë, si e logaritit gjithë gjatësin autobuzit? Duke shikuar pasyret ansore, dhe shu duke... Tani, kush ka më frikë kur merti autobuzin? Mami apo babi? Mami. Mami, direkt. Qa thot mami? Mami i gërthet babit në duket? Po, i gërthejet normal. Po, babi, pëse ka me kaj qef që djalit të tangas autobuzin? Nësi familjarisht, jemi prej baba gjyshit, dhe me tash kemi tradit vozitjen. Gjithë jetën kemi qenë me transport privat. I kemi kështu, edhe unë kam qenë sa ullë të kështu, kam qenë... Qysh i vogël, edhe ti. Po, pa qysh i vogël. Të kujton pak vetën? Shumë. Shumë, normalisht. Shumë një mënë, edhe jemi aty në poligonin ku i kemi parkingin e autobusave, kemi gjithë autobusat aty, edhe kë vjem në dimon mu pak edhe vetë i parkirat aty, i putë parkingin, zërë. Po si të duke ty që jep mirë autobusit, pa i ngetë mirë? Në dëgjët ashtë këtu edhe
me lavdu për 11 vjeçar. Jamë jo se si bëjmë qefin kokave. Po është diçka jashtë masës, shumë talent. Mhm. Është i papar. Është shumë fiks. Jo, ti Olti e mendon veten çfarë do bëhesh? Po. A ka lidhje me këtë? A ka lidhje me të ngarët e... Po, ka. Unë e mendoj që të bëhem inxhinier i komunikacionit, gjyshim për krah shumë, edhe ai më ka dhënë këtë vendim, edhe unë mendoj... Po, inxhinier i komunikacionit, që çfarë do të bësh ti tamam? Instruktor i autobusit, i kontrolloj këtu. Ti kontrollosh, do më ti je shefi i këtyre, që ti kontrollosh. Po, pse të pëlqen kaj shumë? Do më kaq i vogël i lidhur me autobuzin, me timonin, me... Po ne e kemi familjarisht, si traditë. Po lere traditën ti, do të kesh në i gjithë qarë ndjen këshu brënda vetës, kur e ndez autobuzin, kur e bëna e kraf, këpërësish që ndez Chelsin. Dje knatësi edhe qudita me vepen. Se quditesh? Qysh muna, edhe mushatarët e me quditen, qysh unë e muna me vëzit autobusin. A ka ndo një shok? Moshatarë të ndinë që diti japi makinës? Ose autobuzit? Jo, jo. Jo, zbëhet fjallë për autobuzin. Jo. Do më vetëm ti e. Po. Ti si ndihesh për këtë fakt? Ndihemi i knaqër me vetë. Ndihesh i knaqër. Po baba për djalin si ndihet? Unë nuk e preferoj që tjetë vëzitë si autobuzit, po kë mendon që me shkun... E shikojmë të fotografit, është më i madh timoni. Këtë edhe njërë të lutëm atë fotografi. është më i madh timoni se sa Olti. Sa do që Olti ti që nge gogjaj, gjatë, shumë i zhvilluar për 11 vjetë. Po prap, apo je pak më i vogël atë? Kjo është autobusit 2-4. Ashtë autobus 2-4 është kjo? Po, kjo është në autobusin 2-4 që ishte në këtë timonin. Mund është t'ja pështë edhe këti? Po. A është më i vështirë kjo se autobus një katësh? Po, është më i gjate, është më i vështirë në pasqyrë anësore, po muna. Po, ti se ke problem fare, po bashkëshortja qërë thotë? Se mama gjithmonë të tila rase? Bashkëshortja është të knaqët se me mësime shumë i shëmbullor, është shumë mirë me mësime, dhe kjo në ka e premtimin që nuk do të botë shofer i... A, se mamaja ka frikën se përbohet shofer, do më dhënë. Se unë jem vetë vozis në autobusin tim, jem maj linje për Gjermani qdo ja votoj, edhe tash kjo ka pas mëndimin që mësë për i shkon edhe djali ashtu, po jo. Mos i shkon djali të më kruzi shofer, po pëse më fakt tjesht që shofer qëfar të këqia, asha për probleme shka? Nuk ka probleme, ka muni, po i... Tash me linja tona, për shemëll, je larkë familjes, nuk je bashkë vazhdimisht non-stop në shpi, si për nën 8 orë, për shemëll, këthejsh në shpi. E qarë. Shkon me javë, 2 javë, që nuk këthejsh, je në rrugë, edhe është pak ma problem. Pak, do më nuk je ashtë prezent në familje. Nuk je. Po, ty kushta ka futur në gjakë dhe të ngarët e makinës? Në përsejtë dhe parës... Jo, apo e patë vetë? Edhe unë e këmë për gjagjajt pak ma tepër, se merë ke ka shkëjkej, kërë kemi pas ma unat, edhe pas vitit të dhe nënë kemë fillu ma autobusa. Pasaj ma autobusa isha të marë ma tepër, dhe isha ma... Ishë ma knesi. Nuk e di pse është kjo lidhja që qunat e kanë më shumë qefë, këtë timonin, duan, i duket shumë si kur janë ata që drejtojnë gjënë, po ta kënë timonin dorë. Është shumë mirë. Që është gjë e mirë, a? është gjë e mirë, po shikoj që edhe ti nuk është e shumë entuziast për Oltin, që të vazhdoj rrugën të, rrugën e familjes. Edhe Oltin e ka japat premtim që nuk do të vazhdojn me... Qfar premtimi ka thënë ti Olti? Që nuk do të bëm shofer, kategorit autobusit do të kem, ta kem pasion, amo mi vazhdu... Ama ti do jesh një standart më lartë, ti do jesh a i shefi, the, a ti do jesh a i inxinjeri. Po pse? Të kam futur frikën këta? Ti qarë me ndonë ti që ka të keqë, ti e shofer? Që si së da babi lorë familjes... Ta pas kanë bush mëndjen, mami me babin. Me padërim pres më ardë babi, kur shkom për Gjermani... Me dalë minimu, me... A, me dalë me ndimu, apo se të mërmalli që nuk është? Mërmalli që nuk është babi? Po. Edhe qaj thua kur vjen?
Si e si kalove. Mirë, këta si e si kalove. Unë po dhe më në i gjokë shu, dua shumë, ka marrë mali, ku di unë. Po edhe ato ja. Edhe ato ja thua. Mirë, Olti ti e vetëm 11 vjeç, me këto pasion për të t'i dhënë autobusit, e këto, të, ka njerës për shumë që... E kam pak problem, apo bëhen me rak që si mund t'jetë një fmi i vogël, si mund t'i lënë timonin ati? Unë një marë në fakt me tram këtu, me frik, që një radio, lokal, televizion lokal i Kosovës, pa të marë video të vëzit autobusin. Videot e tua, këto që janë hedhur, aha? Po. Edhe ato, unë nuk kam qenë asë në rrugë me vetura, asë me pasajer, por njerës të kanë marë pak në ndryshe. Po, që a thoshin ato të televizioni? Që a thoshin ato që kishe frikti? Mundet me bo aksidente, po unë nuk... Po, në fakt e frikshme do t'ishte, do në që për një fëmi... Edhe kanë bo pak policia, prokuroria, pak to media që i japen atë incizimin, edhe i japuden edhe këti edhe friken që qaqmes me... Se kënë komunikacion nuk e lejoj me dalë, absolut. Vidim në atë poligonin ku i kemi autobusat aty që pak sa me në di kështu me ja hekat... A mund tjetë reziku tani që në një moment, tani është 11 vjeç, nështë ta i vogël dhe e kontrolon, po tjetë 14, 15 vjeç, marri qelsat nga shpia dhe t'i apë makinës. Nuk ja lejojmë na, nuk e lejojmë. Edhe këto incizimet që i ka bo, nuk kemi qenë në prezent aty, ku i ka bo këto incizimet me video. Se nuk e lejojmë për shemëll pa qenë dikush prezent aty, po pak me... Lohën e vetë edhe i kanë bojnë qëzimet edhe i kanë shpërnda këto si klipe. Po shikojmë që i vogël aty të kroskot e autobuzit, edhe ajo foto që ishte më përparë, që i vogël aty, dhe më këndejt i ke parë, i ke vëzhguar mirë, dhe gjitha këto hilet e shoferit. Po e thosha pak, se dhe më që është e frikshme, dhe më ne sot jemi në ditën Halloweenit, edhe patë juve që po diskutoni më përpara, dhe kur prezentova thash, mund tjetë një histori frikshme kjo, një histori Halloweenit, po jo në fakt është një histori e vërtet. Ti e ke qef të festën e Halloweenit? Po, sepse dalë me shokë, festoj ndryshe. Po, sot të lam pa fest Halloweenin eve, që e rëdhen Tiranë. Si cili personaj dhe ishe bërë ti sot? Personaj shumë i frikshëm. Shumë i frikshëm. Me gjak, me këshu. Për shumë e shikon këtë gocën, ajde në qikë me mua, Olti. Ajde pak me mua, dalim të nga mbrapa neve, që të vim të shikojmë. Ta shikojmë shive që ka bërë. Wow! Po që të duket pak e vërtet? Ajde, futu këtu se kemi dritën më mirë. Të duket e vërtet? Ty të pëlqenë për shumë këtë grimi? Po, shumë. Shumë, po që të pëlqenë këtu? Sa frikshme është. Shë frikshme. Tja, duket sikur e ka qarë me vërtet kjo? Edhe kjo gjaku që duket sikur ka rjedhur këtu? O, po. Nuk e marrë vesh qartë të bukre ka të kjo fest. Nuk e kuptoj do të fare. Edhe më duket sikur ti ke dhimbje. Ti nuk e normalisht dhe unë jam e qartë për këtë. Ti tani ke bërë edhe shenja gjaku këtu. Mundë ta fokusoni ta mam edhe të sytë. Kam dzirë sytë për të dhënë atë efektin e plot me kapit. Ullu të lutëm. Gjakun pak tek buzët. Për ta lidur bashkë me pjesën tjetër, sepse nuk mund të qëndronë të një portret i pastër, duke qënë se dhe pjesa tjetër dhe ishte me këtë efektin e frikshëm. Për të bërë me kapin më të plot, normalisht, është më i plotësuar. Më i plotësuar, pra ne mund themi që kjo është një grim shumë i bukur Halloweeni. Është perfektja. është perfektja, normalisht. Dhe dura. Dhe dura. Ty të deshën, po themi rreth 35-20 minuta tani për ta realizuar. Ty të pëlqen vetja? Po. Ty të pëlqen vetja, kjo ka rëndësi. Tani do më tregosh pak për veten tënde çfarë grimi do bësh. Edhe 3-4 minuta kemi në dispozicion dhe do ikësh tregullohesh për vete. Duke patur pak minuta ko, unë do përpishëm të bëj diçka të shpejt. Ndoshta mund të bëhem si djalli. Por, gjithmonë duke futur efekte speciale. Po, si mund t'je djalli me efekte speciale? Mund të kryojnë modele, bëhen fillimish me bukë peshku, ose format të përcaktuara që ti i ketë të gatshme, dhe mjafton me latex dhe ti i vendosë, për shumë brinë, mjafton t'i vendosësht tek balli, dhe pjesa tjetër përstaj bët me produktet. I ngjitet me latex, me gjakun dhe je gati. Pra, kjo gjaku duhet jetë me se zbon element.
Pikërisht, është pjesë e Halloweenit. Pjesë Halloweenit. Po mua çfarë mund të më bëjë një grim të frikshëm, se mund gjasme sot edhe me atë pelerinën në hapje, edhe me atë merimangën rrjetën këtu, më thanë që do bësh ashtriga. Po, s'mu duk vetë ata që e frikshme. Ti e ambo, që kështu do të shoja të Sugar School. Dhe në skelet e cila ka elemente të themi femërore, duke futur dhe lulet, por gjithmonë duke mbetur aty te skeleti. Që kështu po skelet me lule? Po, janë disa elemente, të themi, jo lule, por që simbolizojnë lulet. Edhe pse është e frikshme kjo? Pastaj sepse skelet e ndërthur me disa elemente më të ëmbla, do të thonë që janë femërore. Janë femërore. Unë them që paktën këtu do ishim çik më të pranueshme se sa ky luku këtu që më duket bo. Kjo është kështu si tip reçeli? Mund të jetë gjë e ëmbël apo? Se jo, mund ta provojmë ta. Jo, faleminderit. Po atë po më jep iden pak, po mundohem të mendoj që është reçel dhe nuk është. Janë produkte të cilat japin realisht efekte shumë realiste. Po ta shikosh, duket sikur do vazhdoj të rrihet ky gjaku. Ti do ta shfrytëzosh të lukun? Po. Do ta shfrytëzosh. Mirë, për një gjë ja vleti të paktën, Elona, unë të falenderoj për këtë punë. Kaq të arrir do duhet të thën. Falenderoj edhe profesorin. Edhe ty, edhe falenderoj edhe zotin Albin, falenderoj edhe Oltin. Olti, shpresoj që të kemi të ftuar tani për arritje të tjera, ndoshta si piloti në Formula 1 apo ku di unë në organizime të tilla që ti mund ta shprehësh tamam talentin tënd mbasi të kesh mbushur moshën për të marrë patentën. Albin, falë të pyesa, mund të ketë për shumë ndonjë ligj, ndonjë përjashtim që për aftësi të veçanta mund të merret më shpejt patenta? Jo, s'ka shanse. Nuk ka shanse, Olti do presësh. Edhe ca vite do duhet presësh. Faleminderit që erdhët sot në Top Channel 85 nga Gjakova në Tiranë. Dhe kalofshi mirë në festën e Halloweenit, sepse neve nesër këtu do të flasim për post Halloweenin, për koston, për gjithë ata kunguj të shkret që shkojnë dëm. Janë me miliona kunguj, po do ja themi nesër shifrën e saktë, pasi të bëhet bilanci në fund të ditës së sotme, se sa shkon numri i kungujve dhe se në fakt është një biznes i tërë i bujqësisë i kungujve për të dedikuar pikërisht kësaj feste, por që shkojnë dëm të shkretët kunguj. Nesër është data 1 nëntor, është fillimi i një muaji të ri dhe nga kungujt, nga kostoja për kungujt, neve do të kalojmë tek një sport që është pikërisht e muajit, cilat janë perimet, frutat, testinat se cilat duhen konsumuar dhe ne do të flasim pikërisht për ato. Do të mbetemi në këtë atmosferë të 1 nëntorit ditën e nesërme në ftesë në 5 në Top Channel.